atë kontrat me ju do të afirmosim me knesit madhe. Lideri historik i SD-s, Sali Berisha, takoi sot fermerët e Lushnjës, të cilëve u kërkoi jo vetëm votën për kandidatin Elton Banon 6 mars, por edhe mbështetje për garat e ardhshme zgjedhore. Gjatë takimit, Berisha u bëri apel qytetarëve të votojnë për ndryshimin dhe për shpresën. Dhe ftojmë të gjithë qytetarët që votojnë me 6 mars, të votojnë kandidatët e shtëpisë së lirisë. Mos votojnë kandidatët e incineratorve për faqësues të korrupsionit më të shëmtuar. Mos votojnë kandidatët e veglave të Edi Rams, të Toyota Yaris, të dosjes Muzin. Berisha përsëriti se 6 mars i ka rëndësi kombëtare. Gjatë bashkëbisedimit me fermerët, foli për vizionin e demokratëve kur të vinë në pushtet. Ne do vendosim standardet e bashkimit europian, të cilat janë mbështetje e fuqishme e fermerëve, qoftë në prodhim, qoftë në mbashtrim, qoftë në marketing dhe në garantimin e tregut. Sipas Berishës, projekti Ballkani i Hapur dëmton fermerët shqiptar, duke u pozicionuar sërish kundër tij. Ju garantoj se Ballkanin e Hapur do ta hedhim poshtë, i cili është një nismë jashtëzakonisht e rrezikshme për fermerët tanë. Gjatë takimit në Lushnjë, ish kryeministri Berisha akuzoi ashpër shefin e qeverisë Rama se nuk po mbështet sektorin e bujqësisë, duke çuar sipas tij në shkatrimin e fermerëve shqiptarë.